zgjerohet harta e supermarketeve Konad me një tjetër filial në Tiranë pranë rrugës së Kavajës. Dyqani me një dimension të ri produktesh me markën Konad ofron jo vetëm cilësi maksimale që i veçon këto produkte nga të tjerat, por ofron edhe çmime të arsyeshme konkurruese në tregun vendas. Dita e parë këtij filiali në rrugën e Kavajës shënoi një fluks që rritej me kalimin e orëve, sepse Konad ofron cilësi të lartë dhe çmime të ulta. Ka artikull më me cilësi, mendojmë ne. Po, na i duket shumë i bukur edhe hapin këta diri, mas e blejmë në një ofertë ose të ketë ofertë, se i lexuam ato. Droshka që kishim na e. Edhe kishe shumë, do të çmime të arsyeshme, kishe bërë goxha ullje. Që do knaqemi, do blejmë sa më shumë. Pas prerjes së shiritit inaugurues, drejtori i Konad Albania, Maksimiliano Ronkari, tha se çelja e dyqanit në rrugën e Kavajës është e rëndësishme për shkak të popularitetit që kjo zonë ofron. Ky është dyqani i ri Konad. Siç mund ta shihni, modeli i ri i dyqanit është modern dhe këto dyqane do t'i gjeni njësoj si në Itali. Jemi krenarë që nuk ka asnjë diferencë. Produktet me markën Konad janë të një cilësie të lartë dhe jemi të gëzuar që po i shpërndajmë edhe këtu. Kjo lagje për ne është e rëndësishme sepse është e frekuentueshme dhe me popularitet të lartë. Por Konad do të jetë prezente në gjithë vendin me dyqane të tilla nga 400 deri në 500 metra katror, si ky që po shihni. Drejtori i përgjithshëm i Konad Adriatica, Antonio De Ferdinando, tha se qëllimi i rjetit gjigant të supermarketeve Konad është të jetë lider në tregun shqiptar. Sigurisht anche in questa nuova apertura. Sigurisht që edhe në këtë hapje të re ne do të jemi një sukses për klientët. Nga ana tjetër ne po përsërisim në Shqipëri atë që bëm para 50 vitesh në Itali. Konad i ofron konsumatorit një cilësi me çmim të mirë. Ky është një fenomen që po e përsërisim dhe në Shqipëri sepse objektivi ynë është që të bëhemi lider edhe në Shqipëri. Pak minuta pas çeljes së filialit të ri Konad, të gjitha hapësirat e tiu të mbushën me blerës të shumtë, të cilët personin alternativat që supermarketi ofron. Janë produktet më të mira. Edhe jam gjithmonë kliente e Konadit. Më pëlqen shumë. Të mira, zëvra, të mira. Për sot të lëverdishme janë. Mirë. Lëverdisme. Pas hapjes së supermarketit të parë në gusht të vitit 2006 në qendrën më të madhe në kryeqytet European Trade Center, marka e famshme e supermarketeve Konad vazhdon të zgjerohet edhe më tej në kapilar dhe nyje të rëndësishme të kryeqytetit. Tashmë numërohen rreth 24 filiale që ofrojnë mbi 1800 produkte cilësore të kësaj marke. Klientët e Konad gjejnë gjithnjë të pranishëm sloganin Artist në cilësi dhe mjeshtra në Leverdi. Këtë e ofron vetëm Konad.